Njëherë mas pari tham, nimeti, begatia e fjales la ilaha illallah një. Ku jeti me ta? Begatia e 5 vakëtit, ku jeti me ta? Begatia e namazit natës, ku je me ta? Begatia e xherimit, ku je me ta? Begatia e sadakas, ku je me ta? Begatia më unimua muslimanëve më ja uletësua jetën, ku je me ta? Begatia e haxhit dhe e umrës, begatia e Kur'anit, begatia e dhikrit Zotit, begatia e respektit e babës e të nonës, begatia e zjaretit smuntit, begatia e përcjelljes xhenazës, begatia e mbulesës femnës, begatia e diturisë, begatia e thirrjes rrugë Zotit. Kush do të fitojë ditën e fundit? Jeta po mbaron, po e shihni aty 40 vjet shkoj, ai qetri 30 vjet, ky qetri shkoj ne, ky qetri një kap zemra, një kap veshka, një kap... Një sebeb do të bahet jetën më në marë në dunjë Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah musliman rri në gjendje gadishmëria që të në nxajnë vdekja me thonë la ilaha illallah. Qofshin veprat e mira për neve, çka Allahu i donë, dhe qofshin veprat e mira vetëm për hir të Allahut, për askën tjetër, po kreta kofshin këto vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala.